Njoftim. Shitet një restorant familjar që ndodhet në një lokacion të mirë në qytetin e Trojës. Më 140 vende i hapur çdo ditë të javës nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 9 të mbrëmjes. Biznesi është shumë i mirë dhe çmimi i lëvërdishëm pasi shitet për arsye shëndetësore. Të interesuarit të telefonojnë në numrin 586 453 4370.